A ka nis blerjet për turshi? Jo. Jo, për momentin çmimet janë të nalta, njerëzit nuk kanë pare, rrogat e leshta, nuk kanë të marrë me pikërka. A janë më shtrenjtë se vitin e kaluar çmimet apo janë? Po më shtrenjtë janë. Më shtrenjtë, çmimi është ka 40 denar. Po çmimet janë 10 denar më shtrenjtë, më thonë çdo artikull ka hip tash. Por para ne janë konë 20 dinar, është janë 30, dhe më dhonë nëjna me qmim më të volit që për tjerve, se ka dhe 40 dhe 50, dhe më dhonë të speci ku që është 50 dinar, 40 më i liri. A ka bleri apo ka ra? Jë hiq nuk ka bleri, nuk kanë pare njerëzit, i shofin, i këshirin, nuk jam rrinë. Me shka me blej, me 6.000 dinar, 7.000 dinar, ndimë sociale, ku ti që e të barë. Nuk kanë pare, që e ja punë. Ska kush blejnë. Gjinja këtë kanë dalë jashtë, s'ka kush blejnë hiq. Që, e shë vetë. Si janë çmimet e perimeve që nevojitën për... 30, ama s'ka kush me blejnë. S'ka hiq kërkush hiq. A janë më shtrejtë se vitin e kalua? Ja, vitin e kalua, më shtrejtë e ka unë, më shumë ashtë. Tash nuk ka. A ka blerja apo ka ranë blerja? Ja, s'ka ra shumë, s'ka blejnë hiq. S'ka kush blejnë, kush me blejnë. Gjinja i kënë pikse dërgjave kejtë, se plata, s'ka kur gjënë, s'ka, shka me blej. A i këni njësë përgaditit? Po, këmi njësëm. Si janë qmimet e perimeve që nevojitën për turshi specave, domateve? Po, qmimet janë be standard. Standard, ka pak rritje qmimeve, ta shkundra situatës, kundra... A janë më shprejtë se vitin e kanë? Diçka me thonë, po problemi është që... Ka punësia, nuk ka t'holla, ka krizë ekonomike. Përgjithësi është problem, shumë problem, përgjithësi tash. Po, dhe është zoti që la përmisot, se problem është. Rinia tash, juve të shimni që dhe nuk janë më këto rinia, ma. Kanë metën pensionerat, ata me mësijat e vete shka mundën. Po vetëm problem është, shumë problem është. Ma. Si janë çmimet e produkteve që janë të nevojshme për... Sikundra standarte i kënë në shtrejnë pak. Qmim është i shtrejnë, po. A janë më shtrejnë se vitin e kaluar, apo një? Po, më shtrejnë që janë se vitin e kaluar. Vakti për me batur shijat, njerëzit janë të pregatitur për këtë kundra, ama qmimet nuk janë edhe shumë të larta, po populli është pak... Nga parat janë i ciklishte, nuk kanë. Qmimet nuk janë ashtë larta. Rafërsi, se janë qmimet e perimeve që nevojitën për turshi? Unë në përvete tipe që kam specin që është për turshia që e mojnë, 60 dinar është kilogrami, apet për ministerit është shumë e lartë. I duket shmimi shumë i lartë, nga që gjendja ekonomike e populatës është shumë e vështirë. Vash zoti dhe në ndimoj Allah, u kedi. A ka njës blerjet për turshi? Po ka njës, ka pak, ama shumë pak, shumë do. Enes, ja njësë. Si janë çmimet e perimeve që nevojitën për turshi, specave do? Perja nuk janë shtrenjtë. Pa insoni s'kanë pari. A janë më shtrenjtë se vitin e kaluar apo me çmimet njëjtë? Po njëjtë si vjetë. Njëjtë çmimet. A ka shitja apo ka rënë? Shumë pak ka zonë me divizë, shumë pak. Po do të bëhet më mirë që insoni e nësë. Kanë nësë jo të solë në shkollë, në të në këtë, unë e nësë nësën me